Pandemia e koronavirusit nuk ka shënuar vetëm ndikime negative. Izolimi që Shqipëria përjetoi për një periudhë të gjatë kohe, nxiti zakonet e ushqyerjes së shëndetshme tek fëmijët e moshës 7 deri në 10 vjeç. Të dhënat e mbledhura nga ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik tregojnë se familjet shpenzuan më shumë kohë së bashku dhe shmangën ushqimin e shpejtë. Fakti që familjet qëndruan së bashku bën që edhe gjetjet tona të na sjellin rezultate të tilla si më pak konsum të ushqimeve të përgatitura jashtë. Ndërkohë që fëmijët rrinë më shumë me familjen, konsumojnë vakte më shumë me njëri tjetrin, janë pjesë e gatimit në familje, që është një gjë shumë pozitive. E ndërsa gatuan në shtëpi, fëmijët konsumuan më shumë ushqime të shëndetshme. Më shumë se një në 5 fëmijë e kishë rritur konsumin e frutave gjatë pandemisë, gjithashtu konsumin e qumshtit, gjithashtu të perimeve, me 18% kemi një rritje të konsumit të mëngjesit me familjet dhe njëkohësisht kemi një ulje të ndjeshme të përdorimit të pijeve me gaz ose pa gaz, por me sheqer të shtuar. Megjithatë, përgjatë kësaj periudhe fëmijët shtuan vaktet e ushqimit dhe orët e gjumit, ndërsa ulën aktivitetin fizik, duke rritur kështu riskun për obezitet. Trendi i rritjes së obezitetit raportuar në nivel evropian është më i lartë se sa ajo çka raportojnë prindërit në nivel kombëtar, pasi obeziteti sipas prindërve në nivel evropian pritet që të katërfishohet. E nëse e krahasojmë vendin tonë me të gjitha vendet europiane, ai renditet thuajse në krye të tyre sa i takon sjelljeve të ushqyerjes së shëndetshme.